Mirë kemi rikthyer pa humbur kohë, një me disa prej zhvillimeve kryesore. Prokuroria e posaçme e kundër krimit organizuar dhe korrupsionit ka lëshuar 8 urdhër arreste të reja për persona të lidhur me aferën e inceneratorit të Tiranës. Mes tyre gazetar, 3 shtetas janë të huaj, deri tani asnjëri prej tyre nuk është arrestuar. Kryeministri Edi Rama do të udhtojë drejt Britanisë për të marrë pjesë në takimin e Komitetit Politik Evropian, ku çështja kryesore është Ukraina. Mbledhja drejtohet për herë të parë nga kryeministri i ri britanik Starmer. Ditën e hënë pritet që Fredi Veleri të udhtojë drejt Strasburgut, ndërsa në datën 16 do të bëjë betimin si eurodeputet. Leja që ai të udhtojë dhe të bëjë betimin nuk ka ndonjë pengesë ligjore, vetëm se do të firmoset sot formalisht nga drejtoria e burgjeve. Rreth 6.000 banor në fshatrat Udënish dhe Memlisht në Pogradec furnizohen me ujë vetëm një orë në ditë. Bashkia ka tenderuar 180 milion lek për ndërtimin e ujësjellësit të ri, por punimet ende nuk kanë përfunduar pas 2 vitesh. Është zbuluar komploti rus për të vrarë CEO-n më të madh të firmës së armëve në Gjermani. Lajmi raportuar nga CNN konfirmohet orë pas ore në Berlin. Ky është përshkallëzimi më i fortë i tensionit që nga fillimi i luftës në Ukrainë. Nesër e gjithë bota e futbollit mban frymën për finalen e madhe të Euro 2024 mes Anglisë dhe Spanjës, por një ditë para kohe edhe për të festuar ditëlindjen e një 17 vjeçari tashmë që ka mahnitur. Të gjithë në këtë Europian bëhet fjalë për talentin Yamal. Çështja penale kundër aktorit amerikan Baldwin për vrasje fatale të një kineaste në xhirimet e filmit disa vite më parë është hedhur poshtë. Vet aktori shpërtheu në lot kur shpall vendimi, u largua nga salla e gjyqit si një njeri i lirë.